Mirarësimi i nxënësve, përsosja e kurrikulave dhe thellimi i proceseve të shndrimeve të mëdha të arsimit do të jetë në qendër të vëmendjes së qeverisë shqiptare gjatë vitit shkollor 2018-2019. Kjo është bërë ditur nga drejtori i drejtorisë arsimore rajonale Krista Gjgrabocka në çelje të vitit shkollor në gjimnazin Themistoklik Ermenji. Të keni një vit të mbar me suksese dhe ato që janë më të rëndësishme janë arritjet tuaja. Do të vazhdojmë të asistojmë në mirë arsimimin tuaj, do të vazhdojmë të përsosim kurrikulat dhe të thellojmë të gjitha proceset e shndërrimeve të mëdha tashmë që arsimi ka marrë. Ka qenë i pranishëm edhe kryebashkiaku i Korçës Sotir Aqfilo, i cili dha lajmin e mirë të fillimit së shpejti të rikonstruksionit të gjimnazit Themistoklik Ermenji. Në radhë parë nxënësve do doja t'ju uroja dhe t'ju kërkoja që ta shfrytëzonin çdo ditë të këtij viti shkollor për të thelluar dijet e tyre. Unë dëshiroj të ndaj sot me ju një lajm të gëzuar. Bashkia e Korçës shumë shpejt do të fillojë punën për hartimin e projektit dhe më vonë për zbatimin e projektit të rikonstruksionit plot të shkollës Themistoklik Ermenji për t'i dhënë kësaj shkolle me emër ambientet dinjitoze që ajo meriton. Edhe njerë gëzuar gjithve suksese në këtë vit të ri shkollor. Kryebashkiaku i Korçës ka qenë i pranishëm edhe në shkollën Isuf Dalipi në Dvoran, ku ka vijuar projekti shpërndarjes së kiteve shkollore falas për fëmijët në nevojë, projekti cili për herë të parë këtë vit shtrihet edhe në njësitë administrative. Dëshiroj t'ju uroj njerë të gjithë fëmijëve, edhe mësuesve, suksese në këtë vit të ri shkollor dhe të ndaj me ju edhe një projekt të Bashkisë Korçës për të dhuruar kite shkollore për fëmijët në nevojë. Është një projekt që ne e kemi prej disa vitesh në shkollat e qytetit, ndërkohë që këtë vit për herë të parë do ta zbatojmë edhe në shkollat e fshatrave që janë pjesë e Bashkisë Korçës. Do të ndajmë 100 kite shkollore në këto shkolla të fshatit dhe nga këto 100 kite, 20 kite shkollore janë për shkollën Isuf Dalipi të Dvoranit. Në rrethin e Korçës janë 18.000 nxënës në total, nga të cilët 11.000 vazhdojnë arsimin 9 vjeçar, 5.000 në shkollat e mesme dhe profesionale dhe 1.100 janë ulur sot në bankat e klasës së parë.